Atmosfer derbi edhe në volejboll. Me 10 tifozë, sidomos bardhë e blu, krijuan një klim ndryshe në farje hoti, në përballjen përvajza mes Tiranës dhe Partizanit. Tirana Fanatics dhe Guerilsat, për fat nuk kanë më vetëm stadiumin që me stafa, si arenë ku mund të ndeshen. Pavarësisht e përsisë në tifoz, Tirana e humbi ndeshjen në fushën e lojës. Partizani fitoi 3-1 me sete, I drejtuar nga ish kapiteni studentit dhe I ekipit kombëtar, trajneri Roland Tarja. Vajzat e kuqe fituan dy setet e para, 25-23 dhe 25-18, për para se sa të dorëzoheshin në të tretin, 14-25. Seti I katërt ishte tepër I fortë, por në fund, Partizani ja doli me 2 pikë, 26-24. Me këtë sukses, skuadra e Tarjes ngjitet në vendin e dytë, vetësi I shkëputur nga UMB Volley që I kryeson. Tirana mbetet e katërta.